Shikues të nderuar, sont me dy babat. Baba i kongës, baba i futbolit. Zdi, shka lypi, unë e këtu. Milot, falim dhe e që nga kjo arlëshë. Apo e... Milot, ja shkegoj Milotit, shka kjo... Milot, kujdes se pi bjena afrimit e në bakshish. E len vëm. Këna cilë e imja. Ta Aljoshkën në ty edhe ty. Faleminderit shumë Milotit. Ta pëfolim, tek pëfolim, apë dini që odhjem freestyle. Filojmë, apo? Flasim atje. Apo? Unë jam shumë iknazën që Milotit ka rrit aty ku ka rrit. Më tja Aljoshkën, sa i fjeshtë, në la për shtype pimpasë. Sepse e mo e menë kërë u konë dhe... Ma i rinë morë, së pa thëmë i vungër, se ta shenë bo ketë mbaj. Ska të më i malë është vezot. Pa pra. Kështë që i urej shumë suksese dhe me nga bo krenara, ashtë të që shtirkë. A për të pëlqenë? Gjëtëm ka pëlqenë. A për të pëlqenë, Afrimi? Gjëtëm ka pëlqenë. Edhe mu gjëtëm ka pëlqenë vetë. Ja. Po ti gjëtë morë. Ta halio, është kënë ti edhe ty. Falem dirë shumë. Do më thonë, me Milot Rashicën shikus të ndëruar, edhe me Afrim Uqishin, si modernator që jam adin, është shumë lezet për pasë ofrë këta edhe këtu, por edhe atje. Me ty të kena mi qusi luft, që është tohëm një bindje, si përdu me të shtime folë se folë, e me mi lodin, po pra e me mi koha një kupisha në Facebook, se po një gollë se ngajti kë për futbolista tonë, shkretit, edhe kukun e unë a jemë... Këto s'kam qare për të thonë, përse, se u bo gjithë kur si kur ata që përmojnë debate për politikë. Pa, përsonë moshtë merë. Që është ajë për lungë të du të me jabë gollën. Po. Ajë në zetë atë në studio, kujtojnë që kush ka ma qefë se kërë ajë tjetër që në me jabë gollën. Ka shumë komponent atjirë për me jabë gollën. Kjo vjen për atjejtë, e i lenë atje privilegje. Mërë ajo kitë të regullë, është fatë. A dhe kini do kësha konu në bo 50 penale e kësha japë, qëne penale japë? Penale futbol është 50-50. Sko njëri së të japë një 100%. Dhe nuk o njëmi japë shpesh se që të poshtë portjeri. Nuk mund është të që. A Milot, që është përdejtë ku për të ngucin, dhe se foli për dhe mërana. Në ambon njëjtë që tash. Milot t'i ki në fol, po më si ngo këta si flasin. Sepse... Që një me përvoj? Unë e këmë thonë gjithmonë, aji që flet, du e për me të kalëzut ty që është du të me lujtë në nivellin ligës këllun ti, e këllun Graniti, e këllun Amiri, e këllun Vedat Murishi, atërë du të me konë këta që kanë lujtë para juve atje. Dëmë thonë, a i shku konë deri në bojtë pes, edhe deri në merdar atje, se ka kalu ku film në Kosovës, da të dënë me kalëzu ku. Grani ju për para, mas ngonë e sepse me ngu disa antisportista, na Kosova du të me fitu kampionatin bëtëror, du të me fitu Evropianin, du të me shku në klubet e Kosovës në fazin e grupeve me lujt me Barcelona, me Bayern, në kështë që halon o kemi në stat, po grani ju ju prifte mara, a shtëm suksesin. Besindina. E, falim dhe shumë. Apo mja biza, po. Po, për tja biza, më në doti ti mërëna atje edhe me Milotin, po... Kap në e kongë që të ljoshtë, pa tjetër. Istrofë, shfarë. Po kry, shfarë në dushte. Nisja, unë e tja disi. Shfarë në, të di më rëgurë. Për jo. Oj lulia jon me limona o, kushe koj noti daba daba o. Kosova. Gjithë. Yes. Shqiblia, kretjën tonët. Gjithë. Badihava që folin. Shfarë, shalla si shojnë atat Galatasarojit. Facebook shapishojnë këta, se fillë e qesin për punës ta. Jo, nuk e qesin se ata nuk janë këtë nivel kanë punë matë mesë përse. Shikus të ndruar, sonë të jemi me dyje, Afrimin dhe Milot Rashicën. Shumë falem dhe. Love!